Mi në shërbim të publikut për ta informuar, por edhe për të marë pjesë në festën e tyre në këtë 15 vjetor të shtetësisë së Kosovës. Po, në kjo patjetër është festë e të gjithëve, ne si gazetarë, si televizion publik, me gjitha ekipet që janë edhe në teren edhe këtu brenda televizionit publik, do të përpiqemi pra që të sjellim sa më shumë aktivitete, sa më shumë transmitim të drejtë për drejtë, po njëkohësisht edhe atmosferën, siç thamë, pra nga të gjitha komunat e Kosovës. Po, sot për dallim prej 15 vjet më parë kur temperaturat kanë qenë -20 gradë, ishte një ditë e mirë ku qytetarët do të mund të festojnë dhe ta shijojnë këtë festë kur vetëm pas pak në orën 12 deri në 12:45 minuta pjesëtarët e FSK-s, policia e Kosovës do të jenë në sheshin, do të parakalojnë në sheshet e Prishtinës. Edhe po besojmë edhe sepse pash numër të madh të qytetarëve, të cilët veç kanë filluar në sheshin Ibrahim Rugova, sheshin Zahir Pezit dhe Nana Teres, për të parë pra nga afër parakalimin e gardës e FSK-s dhe policisë Kosovës, si janë pra krenaria shtetit. Me që e përmande policinë e Kosovës, këtu e kemi ish drejtorin e policisë e Kosovës, zotin Sheremet Ameti, i cili 15 vjet më parë, për thuaj se e ka pas barën kryesore saj përket sigurisë të qytetarve, por edhe të delegacioneve të cilat të erdhen atë ditë për të na mbështetur realisht në lidhje me rastin e shpalljes së pavarësisë së vendit. Zoti Sheremet Ameti, kënaqësi të ju kemi në studio, urime për vjetorin e pavarësisë. Faleminderit për ftesë, urime edhe juve. Sigurisht për mua paraqet një kënaqësi të veçantë sepse e vlerësoni një punë e cila ka qenë jashtëzakonshme në atë kohë. Zoti Ameti, e dim që ka qenë angazhëm jashtëzakonshëm edhe i policisë së Kosovës, ashtu siç ka qenë edhe gjitha mekanizmave tjerë të institucioneve të Kosovës. A mund ta tregoni për shikuesit tan momentet kur keni bërë ato përgatitjet, planin operativ për të momentet kur është shpallë pra pavarësia Kosovës dhe realisht a keni pas informata që do të shpallet apo janë bërë paktën përgatitjet për seancën që është mbajtur dhe pastaj edhe akti shpalljes së pavarësisë. Padyshim se kam qenë informuar, i njoftuar me kohë në aspektin asaj. Atëherë kryeministri zoti Hashim Thaçi më ka ftuar së bashku me ministrin e brendshëm, më ka njoftuar për shpalljen e pavarësisë, me dhe në atë aspekt ne kemi bërë pastaj përgatitje në vështirë dhe duhura në aspektin e sigurisë. Kuptohet se kemi hartuar planin e veçantë operativ, i kemi kaluar të gjithë policët ka kaluar në 12 orësh dhe angazhimet ka qenë të plota të gjithë zyrtarëve policore të asaj kohë. Më t'ju thëmë se vërtet ka qenë një rast i veçantë, absolut historik, sepse të gjithë zyrtarët policore me vedije të lartë për të shërbim qytetarëve dhe një manifestim që e kam prit me shumë vite, kam punuar shumë gjenerata për të ndokja, me entuziazë shumë të lartë, krenari, ka shërbim qytetarëve të vendit. Andaj, ndihem te për mirë, që ai rast historik ishte unë ai i cili e kom drejtuar atë operacion të veçantë, po them me karakter shumë kombëtar. Megjithatë, zoti Ameti, nuk ka qenë edhe i lehtë të tërë angazhim për të shkuar çdo gjë mirë atë ditë. A mund ta tregoni pak a shumë cilat kanë qenë ato sfida që e keni parapar, apo që gjatë procesit organizimit të ceremonisë? Kërkoj ndjes para se të marim përgjigjen e zotit Ahmetin, e do t'jemi pas pak për sëri në studio, për arsye se tashmë ka filluar seanca solemne e Kuvendit të Republikës e Kosovës. Fillimin e ceremonisë pra në seancën ceremoniale në fakt Kuvendit të Kosovës pam Filharmoninë e Kosovës e cila ishte në fillim të kësaj seance me performancën e mrekullueshme që bën, ndërkohë ne prap do të kemi transmetimin e drejtë për drejtë nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, por realisht valon jemi me pamje të drejtë për drejtë nga Kuvendi. Gjatë gjithë kohës do të jemi derisa të fillojë pa pjesa tjetër edhe sigurisht të fjalimeve të personaliteteve të cilët janë liderët e shtetit të Kosovës, por njëkohësisht edhe personalitetet e tjera që po marrin pjesë në këtë seancë për shënimin e 15 vjetorit
të shpalljes pavarësisë Kosovës. Normalisht të nderuar shikues, me mua dhe Valonin po vazhdon të na shoqëroj ish drejtori i policisë së Kosovës, zoti Sheremeta Ameti, në hyrje të bisedës na tregoi për 15 vjet më parë që ka qenë një angazhim goxha i madh, edhe juaj personalisht, por edhe i gjithë policisë së Kosovës. Zoti Ameti, nëse të kujtohet, sa ka qenë numri total i policëve të angazhuar, mirë, po përsëri po të mbesim borxh në përgjigje, sepse tashmë nga regjia po ma bëjmë dije se po fillon seanca solemne e kuvendit të Kosovës. Normalisht ne do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu për të vazhduar më pastaj me bisedën. Kemi ndjekur bashkë të nderuar shikues seancën solemne të kuvendit të Republikës Kosovës, është zgjatur pak më shumë dhe ka ndryshuar komplet agenda, Valon, ka ndryshuar komplet agenda zoti Ahmeti. Vazhdimisht po ndodh edhe viteve të kaluara ka pasur ndryshim të agendës. Pse mendoni që po ndodh kjo? Sepse tashmë i kemi edhe realisht ish dashur që ta kemi edhe ceremoninë Forcës së sigurisë dhe policisë së Kosovës. Pa dyshim se këtë që ka ndodhur është shumë madhore dhe për mua është kënaqësi dhe krenari që përcjellin këtu nga studia juaj kuvendin me rastin 15 vjetorit të shtetit të Kosovës. Andaj është krejt normale në rrethanat e tilla që ka përparësi seanca solemne e shtetit tonë. Po 15 vjet më herët i është përmbajtur agendës në përpikri në kohën kur është shpallur pavarësia e Kosovës. Protokollin atë kohë. Edhe atëherë ka pasur lëvizje dhe kuptohet se në varësi nga rrethonat dhe nevojat e atëhershme sigurisht edhe atëherë ka pasur gjonat e tila, sepse është këtë është normale në kuadrë të asoj se ndodhen. Po këthemi në retrospektive, don edhe zotë Shiramet, po këthemi 15 vjetë për para, pra momenti kur është shpalu pavarësia Kosovës, dhe qka keni konsideru në atë ko si sfit, si policia Kosovës në organizimin edhe planet operative që keni pas atë ditë? Një lutën, kanë kalua 15 vjetë. Jënë shumë të fresta koha e 15 viteve. E di e fare mirë se atëherë kryeministri zoti Thaçi me ka stua dhe me ka njëstua për kohën dhe kur dhe vendin, kuptohet vendi ku vendi, kur dhe të mbahet seanca edhe atëherë solemne e shpalljes së pavarësisë së vendit. Pa dyshim se aja ka qenë për mua një kënaqësi e veçantë, por ka qenë një obligim shumë i madhë, së dash të përgatitemi, të e bëjmë planet operative, edhe të gjithë policët asoj kohë, në atë kohë, edhe dash të angazhohen në aspektin e sigurisë. Ka pas mjaftë, po thëmë, sfida, ka pas edhe kërcënime të cilat kanë ardhë, ato kërcënime kryesisht kanë qenë të dashakëqive që nuk kanë dash që Kosova të bëhet shtetë. Kanë me format të tila të kërcënimeve, kanë dash të parandalojnë dhe të bëjnë me dije edhe institucionet vendet që mos të bëjnë për shpallë, po pa dëshim që të alarmojnë edhe fakturin ndërkombëtar që nëse ndodhë një gjatë tilë, dhe ndodhë ajo. Sigurisht se ka qenë njëra nga shqetësimet e mëdha që kanë qarkulluar që komuniteti sërb masovikisht dhe të lëshënë Kosovën edhe në atë mënyrë kuptimin asaj me bo presion. Por edhe tjetër, ne kemë pasë edhe atër për alarmërive që pakica, zyrtarët polis të Kosovës do të braktisin shërbimin policuar të Kosovës dhe në atë aspekt sigurisht që ne kemi bo përgatitjet e duhura dhe të nevojshme dhe planifikimet e nevojshme. Ju me siguri keni pas edhe informacione dhe nga shërbimet inteligente edhe të vendeve mike cilet kanë qenë këtu apo përmes mekanizmave tjerë, por këto paralajmërime që e mbën atë kohë që mund ketë edhe sulme, mund ketë tensionim situatës në veri që apat ndodhë realisht në atë kohë kur këtë pjesë atjetër e jugore kremtonte, ndërkohë pjesën e veriut patëm tensionim, patëm blokim të rrugëve, barikada, protesta, si shenë revolte e sërve në atë pjesë të dirigju normalisht nga Beogradi, për të kundërshtuar shpallin e pavarësisë. Po, sigurisht se ato të gjitha ka ndodhur, e dini fare mirë, dhe ne kemi qenë, kemi pas planin operativ, kemi thërmuar me njëherë dhomen udhëheqëse, komanduese, që ka funksionuar 24 orë, dhe në atë aspekt ne kemi marë angazhime të dura dhe të nevojshme të asaj. Pa dëshim se në atë ku, unë miku e ndë ishte aje cili menagjën të porë, ne ishëm atate cilit e murën përgjësin sepse u shpalë
shteti i pavarur dhe Kosovës dhe të gjithë mekanizmat të, thëm, të nevojshme i angazhum policor në shërbim dhe sigurit të qytetarë. Më të thëmë që stafi jemi i atërshëm ka qenë kryesisht ish koleg të mi, njërës të dëshmuar edhe të cilët kanë vujt në përburgje dhe njërës po thëmë të cilët kanë pas përvojt më dhe ju thëmë nuk kom pas probleme në menagjimin e situatë përse e kom pas një staf të mirë, koleg profesional dhe hartimi i planet operativit ka qenë i mirë dhe normal, vërsisht nga rrethonat dhe situata i ke mbodhe veprimet e nevojshme policore në atë kohë. Gjithsesi kërkoj nga regjia të më bëjnë me dije nëse e kemi në linjë të drejtë për drejtë kolegen Arlinda Seda, e cila është në sheshin e Prishtinës, për të na sjell të rejat e fundit nga sheshin, normalisht për të na sjellur edhe atmosferën sepse valon vetëm pas po pak. Po e shojmë Arlindën dhe vetëm pas pak do ta kemi një parakalim të forcës së sigurisë së Kosovës dhe të policisë. Po ndryshoj praktikisht agjendën sepse në ora 12 ka qenë, po sigurisht tash janë pritja dhe të liderve të Kosovës dhe korrit diplomatike, po ashtu edhe presidenti i Shqipërisë Bega, i cili e ka nderuar gjithë popullin e Kosovës me prezencën e tij në këtë ditë historike për popullin tonë. Do të kalojmë besoj linën tek Arlinda. Po Arlinda, do të thon 15 vjet më herët valon në këtë shesh, ka qenë një ftoft i madh, sot po e shohim që e kemi thënë në fillim, janë më të larta, po janë më të larta. Arlinda po buzëqesh, sigurisht që edhe moti i mirë ja ka shtuar disponimin e gjithsesi edhe festa. Arlinda, nëse na dëgjon, ta kalojmë linjen për të na sjellur atmosferën festive nga sheshi. Po, përshëndetje nga sheshi kryesor i Prishtinës. Në fakt, për dallim nga vitet tjera në këtë 15 vjetor të pavarësisë së Kosovës, po mbizotron një mot shumë i mirë. Besoj se shikuesit mund të shohin edhe nga pamje që po ju sjellim në vazhdimsi. Sheshi është i stërmbushur me qytetarë të cilët kanë ardhur këtu për të ndjekë një nga ceremonitë tradicionale madhështore, pra parakalimin e trupave të forcës së sigurisë së Kosovës dhe policisë së Kosovës. Në fakt, ashtu si që është paralajmruar, kjo ceremoni do të njësë vetëm pas pak. Ka tëftuar të shumët nga jashtë, po ashtu do tjetë kuri diplomatik, deputet dhe tëftuar të tjerë. Si që është paralajmruar, ne besoj që në këtë transmitim të drejt për drejt të gjithë shikuesit anën banë Kosovës në radio televizionin publik të Kosovës, do të mund të ndjekin edhe fjalimet e paralajmruara nga krerët e shtetit, nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, kryetari i kuvendit Glauk Konjufca dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Në fakt, madhështore këtë ceremoni, pa dyshim që po e bën numri i madh i qytetarve të cilët kanë dalë në shesh për të festuar 15 vjetorin e shtetësisë, si që shojmë nga pamjet madhështin, po jashton edhe valvitja e flamurit shtetëror dhe kombëtar, ndërsa për pak do të mund të ndjekim edhe ceremoninë e parakalimit të trupave të forcës së sigurisë së Kosovës, policisë së Kosovës dhe krerëve të shtetit. Në fakt, delegacionet të ndryshme të ftuar në këtë ceremoni veç kanë filluar të arrinë nga dal dhe besoj që do të keni linjen për të ndjekur këtë ceremoni madhështore tradicionale të festimit të përvjetorit të pavarësisë. Faleminderit Arlinda për atmosferën dhe të gjitha informacionet që solle për shikuesit e televizionit publik të Kosovës nga sheshi i Prishtinës. Valon, ndoshta është koha që ta lirojmë edhe mysafirin. Po vetëm ndeshta dhe diçka e dona, pasi që pas pak do të jetë edhe një ceremoni tjetër e vendosjes së kurorave tek monumenti policëve të rënë në detyrë, do të jetë një ceremoni që do të marrë pjesë pra presidentja Osmani, kryeparlamentari Konjufca, kryeministri Kurti dhe drejtori i përgjithshëm i policisë, zoti Ameti Edim, që përveç të ndjerit Enver Zyberi, që ka rënë në kryerët e detyrës në pjesën veriore të Mitrovicës, kemi edhe policë të tjerë të cilët kanë rënë gjatë kryerës së detyrës. Pa dyshim që policia e Kosovës dhe individ që aty punojnë vashët dhe djemet
ata janë përcaktuar vullnetarisht si shërbim qytetar të vendit, jetë vetëdijshëm për rreziqet të cilat i kanë ozën, pavarësisht nga ajo, është shumë përgjegjësi e madhe, është shumë krenari e madhe të shërbesë së vendit. Ne kemi pasë për fat keq, dikun afër sa diu në 24 zyrtar kanë humbi jetën në detyrë, duke shërbyer qytetarët të vendit, dhe është ndër për të shku atje edhe për të vu kurora, sepse ata kanë ra në shërbim të qytetarë dhe për qytetarë të vendit. Andaj, njerë nëse me lejoni, i përgëzoj dhe uroj, dhe ndihem te për mirë dhe krenar për punën dhe angazhimin që bojnë polisë të Kosovës, sepse është mekanizm i cili është i nevojshëm dhe domosdoshëm për të rujtë rendin dhe qetësinë publike. Sigurisht që ka sfida, kanë edhe sot, kanë nevoja të shumta. Unë besoj qeveria e vendit të bën çdo gjë të mundshme që ato nevojat e tyre të plotësoj dhe policia e Kosovës vërtet të realizoj detyrën, misionin e saj. Zoti Sheremeti, unë të falenderoj që ke qenë mysafir në këtë përvjetor të 15 të pavarësisë Kosovës. Falenderoj shumë, më keni ndërua, sepse është i përvjetori veçantë, është 15 vjetë. Sigurisht e kësha pasu dhe shumë të tjera, për shkak të angazhime të shumë të që janë atër edhe njerë. Urime juve dhe të gjithë qytetarëve të vendit për 15 shtetë. Faleminderit shumë, zoti Amit, urime edhe juve dhe gjithë pjestaret policisë Kosovës, që edhe në këto qaste dhani po kujdesen për sigurin e qytetarëve tanë, për mbarvajtjen e gjithë ceremonisë me rastin e shënimit të 15 vjetorit të shtetësisë. Absolut, edhe para 15 vite ata ishin aty, ishin aty në çdo vend, në çdo kund. Por, mbi të gjitha duhet thonë se duhet falendëruar qytetarët. Ata manifestuan shumë mënyrë dinitoze, ata bashkëpunuan shumë me ne, dhe ata vërtet na ndihmuan që ne të kalojmë atë sfidë aq të madhe, madhore, shumë mirë. Dhe jam shumë i kënaqur me atë kohë që ka ndodhur. Faleminderit shumë.